Saher që vjen këto mësuesit tashmë të pensionuar Skënder Paçarizi i kujtohen dy nxënës që i mësonte para 32 vjetve. Në këtë vend të quajtur Golesht në Dragobil të Malishevës, më 5 prill 1989, u vran dy fëmijë 11 vjeçar, Arsim e Edin Paçarizi. Atë bot, dy shokët kishin dalë të ruanin Bagtit kur në Kodrinë zbarkoi ushtria Jugoslave për të bërë manovra. Sipas ish mësuesit, ushtarët fillimisht i kishin mashtruar fëmijët. Aty, ajo kanë dhënë diçka, po me hongër thënë, edhe si trillim i tyre. Mirë po një ku, shumë e vogël, pas aty hyt, ata dy lu, vetë këtë kanë ponë, i kanë një krismat, ata dy kanë qenë të vrahme. Për këtë ngjarje, ky thotë se nuk ka marrë përgjegjësi as kush deri tash. Dy fëmijët e ndjerë kujtohen në këtë formë të varrezat e fshatit. E gjitha është bërë nga familja, kurse nga institucionet thotë se nuk ka fare interesim. Fshatarët dalen i bojnë vizitë, mirë për qeveria pak, ka një kritikë që i kalon pas dure. Me gjitha të fshati nuk i haron për vjetore të Arsim e Dim Paçarizit duke bërë homazhe të varrezat. E mësues i tyre i dikurshëm thotë se duhet të kushtohet rëndësi edhe të vrarve të viteve të mëhershme, sidomos nga populata civile.